57 vjetorit të teatrit Migeni si teatr profesionist ngjiti në skenë pleatën e aktorëve që ndër vite kanë luajtur në këtë skenë dhe ata që vijojnë të jenë pjesë e trupës së këtij institucioni. Deri kombi Tinga Kurti dhe Rozana Gnosti ngritën në këmbë një sallë që mes duar trukitjesh priti me emocione dy ikonat e teatrit dhe kinematografisë shqiptare. O nana Teres, o nana, unë t'u i të nani, gjithë qëka të kam thanë, grua me truk të vogër, ku me shpirë të zemë të madhe, që në botën e lardhe shumë halën lardhe. Sot shpirë të jatë prejtë në më shumë, të di, nuk je që, se ti do të lutë të shpre për botën, e për nanën shumë. Në e falë për në rinjë, se nuk jemi të këqinjë. Ditlindja u bëdhe më e veçantë, kur në emërt presidentit të Republikës, teatrit Migeni ju akurdua titulli i lartë në deri kombit, i pari institucion në vend që merë një vlerësim të tilë. Presidenti i Republikës i jep teatrit Migeni dekoratën në deri i kombit. Emocionet dhe lotët nuk i fshohu në këtë ditë drejtoresha institucionit Rita Gjeka, ndërsa mori në duar këtë vlerësim. Falenderoj Zotin që në këtë moment jam unë këto. Nuk di si t'i shpreh emocionet e mia, do t'kisha dash që t'ishte dikush tjetër, dhe Rita e dini se kush ishte dash me kënë për më tërhek këtë titull, por jam e sigurt që unë për çdo ditë baj qka ka menu bardhës maja për këtë teatr. Unë falenderoj shkëqësinë e ti, Zotin Ilir Meta, për këtë nërim të veçantë, sepse në fund të fundit, ne jena teatri i parë në Shqipni që kena këtë titull të madhë. Duket e meritojnë. Teatri Migeni ka qenë ngelet pjedestali i fjalës Shqipe, që kanë ndryçuar më shumë se kushdo tjetër shpirtin, talentin dhe genin artistik të qytetit tuaj Ardashës. Teatri Migeni është një nga tempujt më të shquar të artit skenik shqiptar. Ai ngelet interpretuesi më i spikatur i një tradite teatrore qindra vjeçare. Dekoratat në këtë fest ishin rezervuar edhe për ata që kontribuan ndër vite në këtë tempull, mes tyre ata që jetojnë, e të tjerë që kanë dhëruar jetë, por duke lënë pas një emër e kontribut të madh për artin shqiptar. Mjeshtri i madh ju akurdua aktores Zrande Gjaj, aktorit Ymer Bala, këngëtarit Bashkim Alibali dhe pas vdekjes aktores Vitore Nino, Jolanda Shala, Fatbar Smaja dhe Vitor Bruqeti, dërsa kalorës i urdhrit të flamurit shkoj për dramaturgun Fadil Kraja, si dhe të ndjerët Serafim Fanko, Lec Bushati dhe Ndrek Prela. Shkodra i ka dhana të dhaut, si popull dhe si kom, në të gjitha fushat, por sidomos në fushin e artit e të kulturës. Falenderoj drejtorinë e teatrit Migeni, Këshimin e Qarkut Shkodër, shkëlqesin e ti, presidentin e Republikës, që më dha këtë knaqësi shumë të madhe, ta marrë sonte këtë titull para yjeve të skenës shqiptare. Ta marrë këtë titull në këtë skenë, në këtë tempull, ku i fala jetën i dha shpirtin. Teatri është e gjithë jeta ime. Në mbyllje për të pranishmit u shfaq dokumentari kushtuar 70 vjetorit të teatrit dhe një video mapping me imazhe të artistëve të mëdhenj të skenës që lartësuan emrin e artit shqiptar. Ishte nëntori vitit 1949, kur teatri i Shkodrës do të merrte statusin si një teatr profesionist. Plot 70 vite më parë, kjo ngjarje e rëndësishme për kohën ndryshoi rrjedhën e ngjarjeve të një institucioni që mbi supe ka jo pak, por plot 120 vite jetë artistike.